këtu të gjitha nënat ëndrrojnë të kenë një fëmijë transgjinor. Dhe më absurdja është se shumë prej tyre e mendojnë si një ndihmë ekonomike familjare. E di që ju habit shumë ky fakt, por nënat e këtij vendi ëndrrojnë për një fëmijë ndryshe nga të tjerët. Merreni me mend, po thojse që të gjitha nënat e këtij qyteti do dëshironin të kishin një djalë transgjinor, sepse janë shumë të mirë thon dhe punëtor. Me pak fjalë sjellin para në shtëpi. Nuk e di se sa i duan fëmijët e tyre, por këtu, në këtë vend, është moda e shekullit. Dhe transvestitët homo dhe njerëzit hetero bashkjetojnë në harmoni dhe pikërisht për këtë mendohet si qyteti lirisë transgjinore. Qyteti quhet Yucatan dhe gjendet në Meksik, ka mbi 88.000 banor dhe më shumë se 20.000 prej tyre janë transgjinor. Madje do t'ju them, shteti Meksikan i njeh zyrtarisht sepse janë shumë të pranuar dhe gjithsej kalojnë pra rreth 1/3 e popullsisë. Me pak fjalë, këtu jo vetëm që është shumë normale, por pëlqen shumë dhe është mod. Dhe këtu askush nuk ka turp të përqafohet në rrugë. Bile, po të pyesësh transgjinorët, thonë se janë shumë të lumtur kur dalin në shëtitje, sepse shikohen shumë nga meshkujt dhe shumë prej tyre kthejnë kokën dhe u bëjnë komplimente. Madje edhe shokët që dalin me ta krenohen, sepse sipas nënave transgjinorët përfaqësojnë bukurinë dhe përsosmërinë, ndaj dhe shumë prej nënave i kanë zili. Duat ju informoj se në vitin 2019 u hap moda e parë në bot asnjance, pra as për meshkuj dhe as për femra. Sfilatat çuditërisht u bën në disa vende dhe në të njëjtën kohë. Një tjetër informacion i rëndësishëm është se në disa vende të botës transgjinorët tashmë marrin pjesë edhe në konkurset e miseve. Bile në disa shtete kanë fituar edhe vendin e parë. Me këtë informacion dua të nënvizoj se nuk po gjykoj askënd. Thjesht t'ju informoj se bota vitet e fundit ka ndryshuar shumë. Ndaj dhe do dëshiroja një komentin tuaj. Ju, çfarë mendimi keni? Ju faleminderit dhe kalofshi një të diell të bukur.